Ani jemi tek shtëpia e Suelës, një orë gjysmë para ikjes, edhe duam të pikturojmë këtë karakterin nga South Park. Edhe ndoshta shihemi kur ta kemi përfunduar ose ndoshta se kemi përfunduar fare. Tani jemi në gjysmën e punës. Ky është karakteri që duhet të bëj Suela dhe ky është Timi. Vazhdojmë. Tani më duhet të ikë që kështu këtë do ta përfundoj në shtëpi aku është Suelës. Edhe më duhet të iki sepse vajti ora për të ikur. Hello miq, tani do ikim në Shqipëri, jam bërë gati, kemi bërë dhe ato kam veshur këto gjëra. Kam veshur edhe këto që si kam veshur asnjëherë dhe që kam treguar, janë kështu, janë të bukura. Edhe do ikim tani në Shqipëri. Nuk jam aq e lumtur, po jam dhe lumtur se do të takoj shoqen. Po jam e trishtuar se jam Suelën. Nëse tani do ju tregoj çantat edhe do të nisem. Se jemi pak vonë, në vonë nuk jemi për shumë. Hajde vonë. Tani ju nisëm për tek stacioni autobusit. Do jemi në një taksi. Këto i kam bajtur në dorë pikturat edhe këto që kam shkruar sot. Prioritetet kryesore. Ndërsa këto shënime do i bëj në fund. Nice. Tani po prisim të na hapi bagazhin. Dhe mirë se u rikthyet në fund të këtij vlogu. Besoj se e keni parë që kam ardhur në Shqipëri mbërrita para disa ditësh, por mbylljen e këtij vlogu nuk e bëra, që kështu po e bëj tani, më mirë vonë se sa kur. U kënaqa këtu, takova miqtë e mi, dolëm, u çmallëm, i dhash shoqes time të ngushtë atë varshin që i kisha marrë, se kam vendosur. Edhe gjithashtu, edhe një shoqes tjetër i kisha marrë çokoladë. U kënaqëm, si gjithmonë kur takon shoqet, kënaqesh. Pra, kjo ishte edhe video, shpresoj t'ju këtë pëlqyer, dhe në qoftë ju ka pëlqyer, si gjithmonë ju ftoj të bëni një like, subscribe dhe share, dhe shihemi në videon e radhës, ju duam!